Tragedia shqiptare hapet natën e 28 tetorit 1924, kur forcat komuniste qëndronin në ilegalitet, apo që ishin futur ato ditë në Tiranën e pushtuar, në vend që të godishnin pushtuesit gjerman, futeshin fsheh tazinatën si hienat në përshtëpi tiranëse dhe arrestonin apo pushkatonin shqiptarët që ishin shënuar në përlistat e vdekjes nga krerët e tyre. Komunistët goditën familjet e mëdha që kishin nxjerrë njerëz të shquar për të ndërprerë traditën, për të tharë burimin, për të venitur e nënshtruar Shqipërinë. Kështu ja behën në mesnat tek shtëpia e Ymer Dërhemit dhe arrestuan Akil Sakikin, Nazmi Uruqin dhe Fahri Dabullën. Edhe dini si u drejtoheshin, ju kërkojnë për një sqarim, por i pushkatuan po atë natë. Akil Sakiki ishte nga Dibre Madhe. Në 7 prill 1939 luftoi tokë me Miftar Jegenin e mjaft oficerë tjerë të ushtrisë kombëtare kundër agresionit italian. Edhe Nazmi Uruqi prej Dibrës Madhe ishte nga një familje patriotike. Fahri Dabulla ishte nga Gjirokastra. Adili, Nazmiu dhe Fahriu, të tre oficerë të njohur të karrierës, adetar të flakë, shqiptar të ndershme të panjullosur, e kishin kryer së bashku me Enver Hoxhën liceun e Korçës. Terroristi Hoxha i futi shok të liceut në listat e vdekjes, i pangopur me vdekjen e tyre. Ai i përmend ata me urrejtje patologjike dhe pa asnjë shenjë pendese, edhe pas disa dekadash në librat e tij, kur rreket falsifikoi historinë. Çfarë hipokrizie! Dihet që në plenumin e Beratit me 24 deri 27 nëntor 44, për para dërguarit Partisë Komuniste Jugoslave, Velimir Stojnić, Enver Hoxha pranoi te jeti nënshtruar, po vriten në Tiran me dyzina njerëz dhe oficer dorës 2, të cilët, duke pasur besimin e plot në drejtësin dhe në shpalljen ton, dorzohen. Një punë e tillë nuk është okazion, por është tërë toni që është dhënë punës organizative të partisë dhe ushtrisë. Shokët tanë mendojnë vetëm të zhdukin çdo njeri që s'është me ne, që s'mendon si ne. Të zhdukin bile edhe njerëz të thjeshtë të popullit. Nata 28 tetorit ishte caktuar nga qarkori Partisë Komuniste për Tiranën si nata e vrasjeve masive të ushtarakëve të karrierës. Atë natë u pushkatuan Hamid Grebleshi nga një familje autoktone tiranëse, mësues dhe mvon pasi kreu Akademinë Ushtarake në Stamboll, oficeri gjandarmërisë së shtetit shqiptar. Deri në vitin 1939, kur dollin ririm për arsye shnetësor, Hamid Grebleshi u arrestua bashkë me oficerët e tjerë që jetonin rrugën e Tabagëve, Hasandinën nga Maqellare e Peshkopisë, me Akademi Ushtarake të kryer në Itali, adetar bira adetari. Aziz Bloshmin nga familje e njohur e Bloshmëve të Bërgjeshtës, që kishte kryer studimet ushtarake në Vjenë, Faik Shkupin, shqiptar nga Shkupi, i lauruar për ushtarak në Itali dhe shërbente në Shqipëri, Mehmet Dadon dhe Boris Belevskin, Rusi Bardh, oficer në ushtrinë shqiptare, Alex Mavraqi, Selman Shtjefni, Bajram Cuka e tjerë që nuk u dihen as varet. Një nga ata dyzina të zhdukur është edhe major Muharrem Liku, biri i devotshëm i Tiranës, i shkolluar në Stamboll dhe i frymzuar nga Rilinda, si sidomos nga ikunati Halit Bey Përgjeshta. Ushtarak i shtetit shqiptar, ai shërbeu adeut dhe mbretit me besnikëri, da ju fut në listat e vdekjes. Më datën 1 nëntor 1924, në orën 3 mëngjesit, trokitën në portën e shtëpisë, vrasit kërkonin Muharremin. Ai doli nga shtëpia sepse ndjente veten pafajshëm. Te porta pa njerëz të armatosur dhe oficerin tjetër të ushtrisë kombëtare, kishte studiuar në Evropë, Abdullah Saracin, të arrestuar. Të dy shoqëruan për diku, skaluan veç se pak minuta në rrugë sipër, kur krisi automatiku. Po atë natë, killerët arrestuan dhe vran ushtarakun me gradën kapiten, Anton Fekeqi, lindur në Gras të Austrisë, por që banon të shërbente në Shqipëri. Nga që ëma, Gjustina ishte shkodrane nga familje dëgjuar Bumqi. Antoni ishte një oficer model me formim perëndimor dhe shumë i aftë profesionalisht. Në mesnatë 38-torit e thirrën në shtëpi dhe pushkatuan 100 metra larg saj. Genocidi për motive politike vazhdon me intensitet brenda dhe rrethinat e Tiranës. Më 3 nëntor 1924, forcat komuniste pushkatuan pa gjyqë në qarqë të Tiranës, tre delialistët e shquar të Shqipërisë. Kaplan Delialisi, deputet i Shjakun Parlamentin Shqiptar, dhe i vllai Jakub Delialisi, ish kryetari komunës së Shëna Vlashit dhe të Luzit. Bashkë me ta u pushkatu edhe Shefqet Delialisi, i birja detarit të njohur Ymer Delialisit, sekretar personali Ismail Kemali, një oficer i ri, i diplomuar në Akademinë Ushtarake në Rom.
bashkë me këta martiru pushkatu edhe Isuf Alamani, nga familia në zë Alaman vetëmatit, që kishte bërë Isufi i Kjevran? Kishte studiuar për agronomi në Universitetin e Firenzes dhe ishte kthyer në Shqipëri për të dhënë ndihmës në ripërtritjen ekonomike të vendit. Ai themeloi fermën e Gjafzotaj, një ekonomi moderne bujqësore kapitaliste dhe ishte drejtori i saj, kur u arrestua u pushkatua pa gjyq, donë se nuk ishte përzier fare në çështjet politike. Kapiten Bajram Cuka, Selim Kelmendi nga vutha i Tegucis, Ndue Pali, Minella Toqe dhe Selahudin Korça. Selahudin Korça i biri patriotit madh, klerikut, filozofit, publicistit, poetit dhe antikomunistit të njohur Hafuz Ali Korça, që vazhdon të studimet e larta në Itali, por që erdi në Shqipëri për të bërë prej e terrorit komunist më 10 nëntor, te kura e brarit, po kështu edhe oficeri Subitopulli nga familje shkjuare topullenjve Gjirokastrës. Dhim kështu të natë e 12 nëntorit në Tiranë, kjo është quajtur edhe nata e Shën Bartolomeut. Atë natë u bë masakra me madhe, një dënim dhe vrasje kolektive pa gjyq e 14 figurave të shkjuara të Komitetit Kulturës Shqiptare. Ismail Ag Petrela është një nga figurat madhore të Shqipërisë që u pushkatua mes natën e 12 nëntorit. Pse kishin futur në listat e vdekjes Ismail Petrele? Sepse ishte nga një familje madhe, vetë ishte një nacionalist i shkjuar, një luftar i lirisë, me pjesëmarrje aktive në revolucionin e Qershorit, në lëvizjen e Firit, në konferencën e Pezës, në kuvendin e Mukjes dhe luftën kundër pushtuesve italian në kryet qetës ti që vepronte Shqipërinë e Mesme. Terroristët këtëherë zgjodhen për të masakruar edhe familjen e shkuar Kokalari nga Gjirokastra, pushkatuar natën e 12 nëntorit në skutat e Hotel Bristolit, Muntas Vesim dhe Syria Kokalarit. Muntazi dhe Vesimi, pioner të arsimit kombëtar, themelues të shtëpisë botuese Mesagjerisë Shqiptare, që botoi veprat madhore të letërsisë sonë të huaj, intelektual të klasit parë, bashkë me vllain e tyre Hamit Kokalarit, i cili shkroi atë botë librin e famshëm Kosova, djepi i shqiptarizmit, edhe motrën Musine Kokalari, shkrimtaren e parë shqiptare, nacionalisten dhe demokraten e shquar, që diktatura më pas e burgosi dhe internoi Gjersa Vdij. Po atë ditë terroristët komunist pushkatuan edhe në Bilçikën, filozofin, publicistin, demokratin e ma, a i ka qenë redaktor dhe kryeredaktori mjaft organeve të shtypit lirë shqiptar, si revista pedagogike, Reforma, Jeta, Arbëria, Miku i Popullit, Minerva, Bota e Re, dhe autori vepër së njohur, Një mendësia shqiptare, që vendosi atë në elitën e zgjedhur të kombit, pikrisht këtë elitë vrau komunizmi. Një nga ato është edhe familja Tiranë Leshi. Në mesnatë në 12 nëntorit, komunistë armatosur hyrë në oborin e shtëpisë së Leshëve, ku ishin strehuar demonstrues antifashista po ilegal, dhe thirrën emrin e Muharrem Leshit. Sa u shfaqja i te pragu i derës, një preshëri automatik u la të vdekur e të mbuluar me gjakë. Familja tjetër e njohur Tiranëse që u goditi ishte ajo Stërmasi, që kishte nxjerrë njerëz dëgjuar si Xhafer Stërmasin, flamurtari i pavarësisë. Gjahu tyre nuk ishtoj Astrifat Tërshana nga Dibremade, oficer rekrutimi që shërbeu me përkushtim në kortë, Firë dhe Durrës, ndërkohë ndimoi edhe Lëvizje Nacional Shqiptar, por nuk e logaritën, kur e pushkatuan natën e përgjakshme 12 nëntorit. Ata masakruan edhe njerëz të thjeshtet patrazuar në politikë. Luka Gjumari nga qyteti Durrësit kishte kryer në Itali shkollën teknike dhe ishte bërë mjeshtër në profesionin e tij. E pushkatua në rënoja të Hotel Bristol, sepse ishte njeriu i biznesit, i inisiativës lirë, i ekonomisë tregut, i vestitori suksesshëm, bamirës, njeriu i sarnës, po ashtu edhe Ali Panariti nga Korça, tregtar i njohur në Tiranë e Durrës, mandej si përmarrës për ndërtim rrugës. Komunistët me në krye sekretarin e celulës Dobrolishti e morën Aliun nga shtëpia dhe e pushkatuan pa gjyq në breg të lumit Tiranës, ku e jetën fëmijë gjysmë të varosur. Epilogu i këtij terrori fundamentalist ishte masakrimi i Jorgji Memës nga një familje patriote e fshatit Shtërmen të Elbasanit. Janë shënimet e autorit Bedri Ali Mehmeti në librin e tij Tirana e përgjakur, fragmentet cilët i ka publikuar Ylli Subashi. Kjo është historia e vërtet e komunistëve që ne i kemi quajtur çlirimtar. Faleminderit.